بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاغبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit të mëshiruesit, falenderojmë Allahun xhellal xhelaluhu, Zotin krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahun xhellal xhelaluhu i lutemi duke thënë: O Allah, o Zot i gjithësisë, ne prej teje kërkojmë të na dhurosh xhenetin. Sa të jemi gjallë, Zot, na mundëso që të punojmë, dhe veprojmë dhe cilemi, ashtu si që ka hije banorve gjenetit. O Zot, na ruaj nga zari gjenemit. Sa të jemi gjallë, Zot, na mundëso që të ruemi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e gjenemit, prej fjalve, prej veprave, apo prej sjelljeve. Allahu xhele xhelalu i lutem që të na forcoj imanin dhe besimin. Allahu xhele xhelalu i lutem që të na rregulloj sa të jemi gjallë punët e kësaj bote. Allahu xhele xhelalu i lutem që të na rregulloj punët e botës tjetër. Allahu të i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapet dhe të mirat. Allahu xhele xhelalu i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me vdekjen të ndërpritë një herë përgjithmonë gjunahet dhe mëkatet. I lutem Zotin xhele xhelaluhu që të jemi në sonte për aty në njerëz për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë: sa herë që një grup njerëzish ulen në një shtëpi për shtëpive të Zotit për të lexuar librin e Zotit ose për të përmend Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi këta njerëz. Allahu na mëshiroft, do të përjetojnë qetësi shpirtërore, lut Allahun të qetësojë zemrat dhe shpirtrat. Allahu xhel xhelaluhu do t'i rrethojë me melajket e tij, e Zotit do t'i përmend aty ku është ai. Lut Allahun që të jemi në të gjithë papërshtim për aty në njerëz që Zoti i përmend aty ku është ai. Amin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Dhe kur çohen këto njerëz nga këto vende dhe tubime, dikush nga qielli thret dhe thot: çohuni se Zoti ua ka fal gjunahet, gjithë ato që çaj keni pas, Allahu ua ka kthyn sevape. Allahu na bof për këtyre njerëzve." Amin. Ky rrugtim, rrugtimi i njeriu për në botën tjetër, rrugtimi i njeriu për në xhenetet e Zotit, rrugtimi i njeriu deri në takimin e Zotit xhel xhelaluhu, nuk është se është i lehtë. Për këtë arsye dhe shumë njerëz nuk e kalojnë këtë provë. Nuk e kalojnë këtë provë. Pra do të udhëtojnë, po udhëtimi i tyre do të jetë në drejtim të kundërt. Do të udhëtojnë, po udhëtimi i tyre nuk do të përfundojë me takimin e Zotit. Do të udhëtojnë dhe përfundimi i tyre do të jetë zjarri i xhehenemit, Allahu na ruaj. Për këtë arsye dhe besimtari ka nevojë që vazhdimisht këshillohet, porositet, të udhëzohet, të orientohet se si ta njohë këtë rrugë në radhë parë, rrugën që çon tek Zoti dhe rrugën që çon botën tjetër, dhe e dyta se si të furnizohet që ky rrugëtim të përfundojë me sukses. Sepse jemi dëshmitar të faktit se ka njerëz që e din rrugën, por nuk e vazhdojnë. Për shumë arsye, dhe ka të tjerë që e kanë nis, por e kanë lënë përgjysmë. Dhe ka të tjerë që e kanë nis, por kanë ndrur rrugën. Kështu që ta dish dhe të jesh në të dhe të vazhdosh në të drejtë sa të vdesësh, ky është qëllimi. Ta njohësh, të futesh, të vazhdosh dhe të jetosh në të
derisa të kalosh në botën tjetër. E normalisht besimtari ka nevojë që të furnizohet me dijen e mirë, me dijen e saktë, me dijen e drejtë në mënyrë që të jetë si ushqim për të dhe furnizim për sfidat e kësaj rrugë. Rruga që çon te Zoti normalisht ka sprovat e veta dhe sfidat e veta. Është një rrugë e cila është e mbushur me dy ranësh. Dhe mas çdo dere është dikush që thret. Dhe para çdo dere është një perde e bukur. Dhe në mes kësaj rruge është dikush që thot, kjo është rruga e Zotit, këtu ec. Dhe mbi këtë rrugë është dikush që thret, kujdes me dyert, sa ato dyert po t'i hapësh, do t'biesh. Si më thonë, kjo rrugë është një rrugë e cila është e ngritur në ajër. Nëse del për kësaj rrugë, përfundon në xhenem. Allahu më ruaj. Për të arsye të besimtarit duhet të jetë i kujdesshëm. Thirrsi në mesin e rrugës është Kur'ani. Thirrsi mbi rrugë është Allahu. Rruga është Islami. Dyert anash rrugës janë dyert e harameve dhe dyert e epsheve dhe dëshirave dhe tekave. Për të arsye të besimtarit duhet të jetë i kujdesshëm. Dhe normalisht të jetë i kujdesshëm duhet të ketë forcë dhe energji, sepse tërheqësit dhe sfidantët dhe tunduesit janë shumë. E që shpëtoj për këtyre të gjithve, ka nevoj për forcë, ka nevoj për energji, ka nevoj për dritë. E normalisht ashtu si shta jep, shkolla e durimit dhe institutit i durimit, këtë forcë dhe këtë energji, për të shkëput dhe për të fitu forcë, për të vazhdu drejt atje ku knaqet Zotit Gjellë Gjellaluhu, për takimin me Allahun Gjellë Gjellaluhu, nuk ka si durimi. Dhe ne pam, gjatë mësimit kaluar, se si Allahun Gjellë Gjellaluhu më shumë se 15 herë, apo 16 herë, në Kur'an e përmend durimin në format ndryshme. Njëherë nga të regonte se i donë të durimtarët, njëherë nga të regonte se Allahu është me durimtarët, njëherë nga të regonte se këdo të kënë shpërblim të madhë. Njëherë tjetër në thoshte se shpërblimi i tyre të atjetë pa hesap, e të tjera forma dhe mënyra të gjitha këto, për të nëzitur besimtarin për të qenë në grupin e të durueshme, sepse nëse nuk është në grupin e durueshme, da ketë vështirë të plëtsoj rrugën. Dhe ne normalisht folëm anë nga fund të mësimit kaluar për ndarjet e durimit dhe lojet e durimit, dhe këtu do të njësim inshallah tala, po që do tjetë një temë interesante sot, çfarë përkufizimi ka durimi sipas dietarëve të Islamit. Normalisht ne do të gjejmë thënie nga më të habitshmet dhe më të çuditshmet se si dietarët e Islamit e kanë përkufizuar durimin. Dhe morëm një, si më thon, panoramë më të qartë në lidhje me konceptin dhe konceptimin e durimit në Islam. Ne thamë se si kuptim gjuhësor durim do të thotë habs, që do thot mbyllje ose burgosje, ose që mund përkthehet vetë përmbajtje, durimi është vetë përmbajtje. Nëse një ju vetë përmbajt, do thot se ka durim. Nëse një ju nuk vetë përmbajt, do thot se ka humbur durimin. Do të shohim disa thënje interesante në lidhje me durimin. E kanë pyetur, thot, njërin për burrave të moçëm për durimin, i kanë thënë, ç'është durimi? Ka thënë, të gjërru elmerareti mingajri të abusin, të pish gotën e jithët, pa e shtrem në ftyrën, pa e mblet ftyrën. Kjo nuk është e le. Pak limon të marësh, dhe më thonë, ose një portokall me qirullu i thartë, shtrembrohë e shkretë. Durimi thotë është të pish një gotë e jithët, pop, fytyra si kur s'ka ndodha si gjë. Që do të thotë, momentin që përballesh me isprov, mos të mrolesh, mos të ngrysesh, e jo më që të kalosh në ankesa dhe në probleme, siç do të vinë, inshallah taala, edhe më pas. Dhe Nun el-Misri, kur është pyetur ç'është durimi, ka thënë, të largohesh nga kundërshtimi, nga kundërshtimi i kujt? I Allahut. Që të largosh nga kundërshtimi i Allahut, është e lehtë? Vallai nuk është e lehtë. Se nefsi thot kundërshtoje, shejtani thot kundërshtoje, familja thot kundërshtoje, shoqënia thot kundërshtoje, shokët e punës thon kundërshtoje.
shok të shkollës thonë kundërshtoje, televizori thotë kundërshtoje, Facebooku thotë kundërshtoje, Twitteri thotë kundërshtoje, interneti thotë kundërshtoje, gjithë thonë kundërshtoje. A që të shpëtosh ka nevojë për durim. Të jesh larg kundërshtimit. Dhe të jesh i qetë në momentin që sprovohesh. Njerëzit zakonisht qetësinë e fitojnë kur mbasi sprovohen. A ka më të rëndë për shembull për një babë sesa me i vdek fëmia? S'ka më të rëndë, apo jo? Këtë babën po ta shohësh masi viti, si është? I qetë, se normal, ka fillu puna, shkryt çdo gjë normalisht. Ose mos më thonë një vit, po për një javë, ato tre ditë e para, ku dëgjon, kujtohet, fëmia, dhimshuria për fëmin, pastaj jeta vazhdon, apo jo? Qetësia në momentin kur sprovohesh. E treta thot, të bësh si kur s'ke asgjë, edhe kur je keq. Dukesh, pamjen, paraqitje, si kur s'ke asgjë, edhe kur ke keq. Një tjetër kanë pyetur për durim, ka thënë, As-sabru huwa husnu al-wuqufu inda al-bala'i bi husni al-adab. Të qëndrosh në momentin që sprovohesh me edukat. Të qëndrosh me edukat në momentin kur sprovohesh. Normalisht që këto përkufizime, të gjitha kanë argumente, ndikush mund të kujtojë edhe disa argumente në lidhje me këto përkufizime. Një përkufizim tjetër në lidhje me sabrin është të shkrihesh në sprov pa bërë dukje dhe as ankes. Të shkrihesh me sprovën. Dhe si pasoj e kësaj sprovë, mos të bësh rolin e ati që të rejqë vëmendit e njerëzve, po edhe nuk ankohesh kur të ndodhë një sprovë. Një përkufizim tjetër thot, ta ushtrosh vetë vetën se si duhet sillesh kur të sulmojnë sprovat. Ka përngjasuar sprovën si puna asaj kafshës egër, si puna qenit që vërsulet. Ta ushtrosh vetën se si duhet sillesh në momentin kur të vërsulet sprova. Si duhet sillesh në momentin që të vërsulet sprova i qetë. Ta presësh me qetësi. Ky është durimi. Përkufizim tjetër thot të jesh në kohën e sprovës me sjellje të mirë, të jesh në kohën e sprovës me sjellje të mirë, duke mos e prishur shoqërinë tënde me Allahun. Të jesh në kohën e sprovës me sjellje të mirë, duke mos e prishur shoqërinë tënde me Allahun. Pra nëse ti ke fituar një shoqëri me Allahun xhelaluhu, në adhurimin e ti, në përkushtimin e ti, në rrugën e ti, je i kënaqur me të mirat e ti, etj, etj, mos e prish këtë shoqëri që ke fituar me Zotin kur të ndodhë një sprovë. Sepse fundi e fundit shoqënia e mirë ku duket? Në sprovë, kur je keq. Nëse ti pretendon se e ke shoqërinë e mirë me Allahun xhel xhelaluhu, atëherë në momentin që Allahu po të sprovon, po shef se sa ti je mirë me Allahun realisht. Ka thënë Amr ibn Uthman, durimi është të qëndrosh në istikamet gjithmonë në kënaqësitë e Zotit. Ky është durimi. Kudo që ti jesh në kënaqësitë e Zotit. Bësh istikamet, pra ti jesh i qëndrueshëm në kënaqësitë e Zotit. Ndërsa nëse të sprovon, ta presësh sprovën e tij me krah të hapura. Nuk po themi ta presësh, po të paktën kur të ndodhi, ti jesh i durueshëm. Thuash elhamdulillah. Falënderosh Allahun xhel xhelaluhu. Të kujtosh të mirat e Zotit. Të kujtosh vdekjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam.
Njëri që quhet Khawasa kanë pyetur, ka thënë, durimi është tjeshi që ndrushëm në ligjet e Zotit dhe ligjet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra, në fjalën e Zotit dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Durimi ky është tjeshi që ndrushëm. Kudo që ti jesh, dhe sido që ti jesh tek fjala e Zotit ose tek fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Normalisht ky është një përkufizim tjetër i durimit. Shumë interesant. Ka thënë njëri, durimi i robëve të dashur të Zotit është më i vështirë se durimi i asketëve nga mirësit e kësaj bote. Durimi atyre që kanë dashuri për Zotin është më i vështirë se sa durimi i asketit, që do thotë asket njëu lën shumë gjona për hir të Zotit. Po mirë, po durimi i atyre që duan Zotin, kanë thënë durimi i tyre është më i vështirë. Pse? Sepse dashuria e tyre për Zotin është më e shtrenjtë dhe më e shenjtë se çdo gjë tjetër. Dhe kjo ju jep aty në cilësinë e qetësisë në çdo moment që i dashuri i tyre, pra Allahu xhelaluhu mund t'i sprovojë. E që të arrijë një ju këtë grad, normalisht ka nevojë për shumë punë, ndërsa thjesht durimi, duke mos lakmuar në këtë botë ose në atë që kanë njerëzit në dorë, është më e thjeshtë, është diçka më e lehtë për të arritur, ndërsa kjo e dyta është më e vështirë. Dikush tjetër ka thënë as-sabr huwa al-istighathatu billah. Ka thënë durimi është ti kërkosh ndihmë gjithmonë Allahut në çdo detaj të jetës tënde. Ke për të bëj punë të mirë o Zot. Ke problem o Zot. Hasemi problem o Zot. Ndodhi diçka o Zot. Për çdo gjë ti je i lidh me Allahun xhelal xhelaluhu. Një përkufizim tjetër interesant është huwa tarku shakwa. Dikush ka thënë se durimi është të lësh ankesat, mos të ankohesh. Dhe ne do të shohim edhe pak më poshtë se kur thuhet të lësh ankesat, ka për qëllim ankesën ndaj krijesave, jo ankesën ndaj krijuesit. Se ti mund të ankohesh krijuesit. Thosh o Zot, unë kam këtë hall. Ma zgjidh o Zot këtë hall. Nuk bëhet fjalë për hallet dhe ankesat që ti i shfaq krijuesit. Bëhet fjalë për ankesat ndaj krijesave. Durimi është mos thot ndonjëherë goja jote për balë kryesave, asë një lojë ankesë. Thuaj alhamdulillah gjithmonë. Pse? I tha njëri për khalifeve, një dietari, ishin qabe duke bot avafin rëtë qabes. I tha kërkot prej me e qëfar dush. I tha atë kërkoj prej te e gjonat e ahiretit, apo gjonat e kësaj bote. I tha khalifja, po në gjonat e ahiretit, si kam ndorë, i tha. Po kërkove në i gjota, më kërko tha në i gjo për gjonët saj bote. I tha këj djetari më vjetë turp, tha këtu në shpit zotit, me të kërku për gjonave të dynjas. Dolën njashtë dhe khalifja po e priste, pra djetarë që kam pas dignitet, thot, mirë thot, tani që dolën njashtë, më kërko diçka, edhe këj i bëtë një të në pytje. Thot, për gjonave të ahiretit, apo për gjonave të saj bote, thot e për gjonave të ahiretit, unë s'kam gjonë dorë. Thot, për gjonave të kësaj bote. Tha, si a kam kërku në një herë ati që i ka ndorë, si ti kërkoj ty që si ke ndorë. Gjonave të kësaj bote, tha, si a kam kërku në herë, deri më sot ati që i ka ndorë, Allahut, si kam kërku në herë në i gjopër të njënë. E ti kërkoj ty, ja më tha, s'pa e bëj këtë punë. Pra të lësh ankesën, të lësh ankimin. Pse? Sepse njëri ju, ose njerëzit, mësë shumë të që mund të bënë, mund të thonë një fjalë të mirë, mund të solidarizohen me ty për momentin. Po Allahu xhele xhelaluhu. Thoshte njëri për hoxhallarve, kësaj kohë, më erdhi njëri, thot, i cili me të vërtet kishte një hall. Atë thot o hoxh, du që themi halë, se kam i halë shumë të malë. Filoj, thot, ma thosht atë halin, dhe i fliste dhe qante, fliste dhe qante. Me të vërtet, thot, që halit ti ishte shumë prekës, dhe më thot. Edhe i thasht,
më mirë ankoj o Zotit. Ja mu ankove mu, do të ankosh edhe njerëzve të tjerë. Më mirë kthej o Zotit, Xhel Xhelalu. Si ku për hallet tona dhe për problemet tona, ti derdhshim lotët për para Zotit dhe ke dera e Zotit, për Zotin ti jesh i sigurt se nuk do të kishim më hallet dhe probleme. Por problemi është se lidhja jonë me Zotin nuk është aty ku duhet, e si pasoj, kur kemi nevoj, nuk shkojmë ke lidhja e duhur, pse e kemi ftof, e kemi lënë dobët, e kemi lënë të tendosur. Për këta arsye edhe neve nuk na bën zemra me ju lutë Zotit për hallet që kemi, pse? Sepse e kemi tendos lidhjen, e kemi ftof lidhjen, e kemi hollu lidhjen, situata nuk është aty ku duhet, për këta arsye edhe shkojmë diku tjetër dhe ankohemi dhe jo tek Zoti Xhelaluhu. Një tjetër ka thënë, sabr hua e telefu bi nefsike, fi rida men tu hibbuhu. Të shkrihesh vetë në knajsi të ati që ti donë fort. Të shkrihesh vetë. Që do thotë të shkrihesh? Në më thonë të durosh dhe të përmbahesh. Dhe kjo mund qoj dhe në dobësimin tëndë, sepse një kur ka halë, kur ka brengë, kur ka stresë, që ndodhë me të dobësohet. Ata që tonë jam shnosh për stresit, mos u beso, gënjenjë. Njëju nuk shnoshet për stresit, as nuk shnoshet për depresionit. Njëju shnoshet për mullës. Kure mu shnoshet, e s'ka lidhë e mund tjetë ngrënja e pa kontroluar si pasoj e stresit dhe depresionit. Po, kjo është e vërtet. Po, jo që ta shndoshi stresit dhe depresionit, absolutisht stresit dhe depresionit, të dopson dhe të thinjë, dhe të thinjin. E rëndësishme. Tha ta shkrinjë vetën tate në knajsi të ati që ti do. Do më thonë, ti ndodhësh në një moment caktuar për bal ati që ti do dhe sprovës që a i të ka sjellë. Durimi kush është? Ta shkrinjë vetën që do të thotë mos të reagosh. Se kur themi mos të reagosh, çfarë kemi për qëllim? Mos shkosh ke doktori? Jo. Çfarë kemi që përgjellim, mos bësh sebepet, jo. Çfarë kemi përgjellim, mos të reagosh. Mbasi gjërat kanë ndodhë, mos reago. Përderi sa s'kanë ndodhë dhe nuk dhjetë se si do të ndodhin, ti mund të bësh gjitha shkaqet dhe arsyet. Këtu po flitet, mbasi gjërat ndodhin. Dhe ne këtu e kemi problemin. Gjithë problemi jonë është se ne ankohemi, ose e humbim të ruan, e humbim durimin, mbasi ndodhin gjërat. Nuk e kemi problemin se jemi duke shku drejt situatës dhe nuk e dim. Pse? Se në momentin që ne nuk e dim, ose nuk e dim se si po shkon situata, ne i bëjmë gjitha sebepet, përveç një sebepi, lidhja me Zotin. Allahu na fal. Ky është realitet, nuk është fjalë kjo, fjalë librash, ky është realitet. Kur kemi në i halë, në i problem, në i gjopër të zilë, gjitha telefonatat, gjitha e-mailet, gjitha mesajet të shfrytëzojmë, dhe harrojmë që është një derë, që s'ka nevojë as për email, as për mesazh, as për telefon. Është dera e Zotit, Xhel Xhelalu. Nuk po flasim për këtë situatë, se kjo është një situatë që është shekua ilallah, është për të anguke Zotit për situatën tonë. Po flasim për një situatë tjetër, mbasi gjërat kanë ndodhur. Dhe ne më nuk kemi mundësi për të zgjidhur, kanë ndodhur. E problemi është edhe ne mbasi kanë ndodhur gjërat nuk kemi të gatshëm me i pranu gjërat ashtu si që ka ndodhë. Pra një loj mos besimi në atë që Zoti bën për robin atë që është më e mira. Ndërkohë që ne duhet besojmë se Zoti bën për robin e ti atë që është më e mira. Në kanë pyet Ali ibn Abi Talibin radiallahu ta'ala në për durimin, ka thënë, as-sabru matijetun la tekbu. Ka thënë, durimi është një automjet ose një mjet udhëtimi që kur nuk të hedhë poshtë. Nëse i hyp, nëse i përmbahesh, nëse e cënë me të, ke për të arritë. Ku ke për të arritë? Të knajsia e Zotit për cilën e folëm në fillim të këtimësimin. Ku ke për të arritë? Në gjenetet e Zotit.
për cilat ne folëm në fillimin e mësimit. Ku ke për të arrit? Me pa fytyrën e Allahut ditën kur të futesh në xhenet. Allahu na boft për xhenetlive. Na kanë pyetur një burr thotë pyeti e Shqiblin, i ka thënë kush është durimi më i vështirë? Kanë thënë durimi është tre llojesh. Sabrun billah o sabrun lillah o sabrun me Allah. Sabrun billahi, sabrun lillahi dhe sabrun me Allahi. Sabr ose durim me Zotin i pari, për Zotin i dyti, bashk me Zotin i treti. Durimi për Zotin, durimi me Zotin, është ai durim që ti e kërkon ndihmën për durim prej Zotit. Pra ti nuk ke besim ke vetja jote, dhe për qenë i durueshëm, kërkon ndihmën e të madhit Zot. Si thot Zoti Xhelel Xhelaluhu në Kur'an, fasbir fema sabruke illa billah. Tregohu i durueshëm se ti nuk do të jesh i durueshëm vetëm se me ndihmën e Zotit që ty do të bëhet durueshëm. Ky është durimi i parë, durimi me Zotin, që do të thotë njerëzit mundohen të jenë durueshëm dhe këtë durim mundohen që ta marrin ose këtë veti, këtë virtyt, këtë cilësi mundohen ta fitojnë prej fuqisë të madhe të Zotit. As-sabru lillah, durimi për hir të Allahut, ose për Allahun, që do të thotë çdo lloj durimi që ti e bën duke shpresuar shpërblimin e Allahut. Çdo lloj durimi që ti e bën duke shpresuar shpërblimin e Allahut. Was-sabr me Allah, dhe durimi bashk me Allahun, që do të thotë bashk me sjelljet e ti ndaj teje. Pra ti je gjithmonë i durueshëm, sido që Zoti cilët me ty. Në të mirë, në të mirë, në të keqë, në të keqë, në sprovë, në sprovë, në haram, në haram, në halal, në halal. Ti je me Allahun dhe durimi jot është me Allahun, cilët me Allahun, vërtitet me Allahun dhe ashtu si cilët Zoti me ty, ti je vazhdimisht i durushëm me Allahun Xhelle Xhelalu. Dhe kanë thënë loj tret, është loj më i vështirë për të arrit. Sepse i ka të dyja të parat. Ka edhe durimin me Allahun, ka edhe durimin për Allahun, durimin me Allahun, bashkë me Allahun, i ka të gjitha. E kanë pyetë, se kjo nëndorit e këpytje që i është bërë, Shiblit, i kanë thënë, kush është durimi më i vështirë? Ka thënë, as-sabru fillah, të durosh për hirtë Allahun. A i burri i ka thënë, ja, se ke qëlluar. Sikur pa vitën provë. Pastaj ka thënë, kush është durimi më i vështirë për të arrit? Ky e ka ndryshuar përgjigjen, ka thënë, sabru lillah. Ka thënë, durosh për kënaqësitë të Zotit. Ka thënë, ja. Pastaj ka pyet prapë, ka thënë, kush është durimi më i vështirë për të arrit? I ka thënë, ai durimi bashkë me sjelljet e Allahut. Pra ti jesh me Allahun dhe me sjelljet e tij i durueshëm. I tha i burri, la, jo, i tha. I tha, ky feish, çfarë atëherë pra? I tha, as-sabru anillah. Ti jesh i durueshëm ndaj Allahut. Pra ai që e don Allahun nuk mund duroj dot pa Allahun. E që durosh në këtë botë, pa e pa Allahun, duhet me qenë shumë i durushëm. Thot Shibli, kër i tha këj njëri u kështu, ofsham i thellë. Tha, qenë kemi larkë, akoma. Allahu në falët, Allahu në mëshiroft. Ka thënë, El Gjeriri, sabri, nuk i ndahet njëri ju,
Askur është mirë dhe askur është keq. Dhe mendja e ti, ose arsyetimi i ti, në të dyja rastet është qetësi. Sabri nuk i ndahet asë njerë njëri jutë, kur është mirë dhe kur është keqë. Tani kur është keqë e kuptojmë që njëri duhet jetë i durushëm dhe duhet jetë i qëndrushëm dhe duhet jetë i matur. Tani durimin në të mirë, kjo është e vështirë. Pse? Sepse njerëzit kanë vështirë për të arritë durimin në të mirë. E harrojnë Zotin kur i ndodhe mirë. Harrojnë të falendorin Allahun. Ja dedikojnë suksesin zyrashisë të tyre, mençurisë të tyre, e harrojnë Zotin. Nësa durimi vërtet është e durim, i cili të manë gjithmonë të qetë. Në të mirat të qetë, kujtonë Allahun në njëherë. Në të këqijat të qetë, kujtonë Allahun në njëherë. Ka thënë Ali ibn Dekaki, rahimahullah, njerëzit e durueshëm i kanë fituar të mirat e Zotit në këtë botë edhe në botën tjetër. E ka pyet dikush i ka thënë, po pse? Ka thënë, li'annahum nalu min Allahi al-ma'iyyata. Thotë, sepse thotë, të durushmit kanë marrë prej Zotit gradën më të lartë që është al-ma'iyya. Çdo thotë al-ma'iyya? Al-ma'iyya do të thotë ta kesh Zotin gjithmonë me vete. Si? Me mbrojtjen e ti, me mbikëqyrjen e ti, me shikimin e ti, me dëgjimin e ti, të kesh marë siguri për Zotit, kjo është el-menje, të kesh marë siguri për Allahun Gjellë Gjellalu. Zotit ka thonë Kur'an, inna Allahe ma'a as-sabirin. Allahun është me, ose bashk me, ose gjithmon me, njerëzit e durueshëm. I ka morë Zotit për si për këta njerëz, i ka marë Zotit në garanci. E ai njëri që e merë Zotit në garanci, në botën tjetër normalisht që s'ka probleme e s'ka, po edhe njëtë në kësaj botën nuk të ka për të pas probleme, insha Allahun ta'ala. Normalisht që Allahu Gjellë Gjellaluhu i orienton besimtarët për disa lloje durimi. Ka durim të thjesht, durim të përbërë dhe durim të vështirë. Në Kur'an Zoti thot: "Ja ju alladhina amanu, isbiru wasabiru wa rabitu." Tre shkallë ose tre grad. O ju që keni besuar, duroni, isbiru. Wasabiru, tregohuni të durueshëm. Kjo është më vështirë. Wa rabitu, përpiquni dhe mundohuni. Dhe në fund të jetët. Ka thënë njëri ju me qeni durushëm është një fazë. Ta mësoj vetën e ti dhe ta ushtroj vetën e ti me qenë vazhdimisht durushëm është një fazë tjetër dhe ta edukoj vetën e ti dhe ta ushtroj vetën e ti për qenë gjithmonë kënaqësi Zotit, kjo është një fazë tjetër. Për këtë arsye kemi sabir, kemi sabar, kemi sabur, kemi mutasabir, të gjithë të jenë, si me thënë, epitete të njëri të durushëm, që në nënkuptojnë njëri e durushëm, që në nënkuptojnë njëri shumë të durushëm, që në nënkuptojnë njëri shumë të durushëm. E normalisht, jeta kësaj bote ka nevoj për durim të madhë, për gjitha këto llojet e durimit për cilat ne po flasim. Normalisht, ka përmend Imam Ibn al-Qayyim, Allahu mëshiroft, një hadith shumë interesant, që të regon se gjithë islami sillet të ky hadith. Thot, el imanu, es sabru, es samaha. Imani, besimi nuk është gjithë tjetër, vetëm se sabr, durim, dhe samaha. Samaha, çdo thot, mund përkthehet falënderim, mund përkthehet falje.
Dhe në hadithin tjetër që ne e mbyllëm mësimin e kaluar, ishte, thënë e pejgamberi sasëm, ma u'tiya ahadun, ata'en, khejr, min e sabër. Nuk i ka dhonë Allahu Xhelel Xhelalu njeriu në këtë botë, dhurat më të mirë, wa awsa, dhe më të gjerë, se sa dhurata e kujt, se sa dhurata e durimit. Do të ndalemi, inshallah, u taala, në një moment shumë interesant që njerës si Imam el-Herawiju dhe Ibn el-Qayyim mund t'i hetojnë, së mund t'i hetojnë gjithë njerëzit. Thot Imam Ibn el-Qayyim, normalisht duke u mbështet në fjalën e Imam el-Herawiju, thot, was-sabru atharatun fit tauhid. Durimi është një pengesë jo e dëmshme në rrugën e tauhidit. Durimi është një pengesë jo e dëmshme, po është një pengesë. Pengon pak në rrugën e kujt, në rrugën e tauhidit. Normalisht kjo fjalë ka nevojë për koment. Unë nuk duhet t'ju lot, do t'a jap më njëherë komentin. Thot durimi, megjithëse është kaq i lavdruar, kaq i porositur, kaq i këshilluar, ka një problem me tauhidin. Ka një lloj preke ndiku. Po jo sa e dëmton. Kush është ky problem? A ka ndonjë person që e mendon këtë gjë? Ku ka një prekje ose një përplasje shumë të vogël mes sabrit dhe tauhidit? Ku është problemi me tauhidin? Mund të jesh pasiv edhe në rregull me tauhidin, je xham. Ja, të spengon pa, a të jep forcë. Qa të mu dhe? Në ullot, izis. Pse neglizhenës? Atër, le ta zgjidhim gjë gjëzën. Thot, durimi është një pengesë jo e dëmshme në rrugën e tauhidit, pa nuk pengon ty në tauhid. A më është një lloj, kanë thënë pse, kanë thënë sepse njeriu në durim çfarë bën? Ku mbështetet? Forcat e veta. Njeriu në durim mundohet vet, mendon se do ta kaloj vet, i bën llogarit vet me fjalë. Ndërkohë që ne asnjëherë nuk duhet të arrim që edhe në durim prej kujt duhet ta kërkojmë ndihmën. Pra që me qenë i durushëm prej kujt duhet më marr forcën? Prej Allahut. Për këtë arsye ka thonë pengesë jo e dëmshme. Pra kjo nuk përbën problem në tauhid, po të bën një lloj shkëputje, e harron. Për shkak të durimit mund të harrosh atë Zotin për këtë arsye. Edhe në durim dhe për durim dhe që me qenë i durushëm duhet më kërkuë ndihmën dhe forcën dhe fuqinë prej Allahut. Sepse durimi është adhurim. Dhe Allahu ka thonë, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm për te, prej teje kërkojmë ndihmë për të qenë adhuruesit e tu. Kjo vlen për të gjitha adhurimet. Edhe kur fal namaz, duhet më kërku Zotit ndihmën që më qenë namazli. Duhet më kërku Zotit ndihmën që më qenë namazon li. Duhet më kërku Zotit ndihmën që më qenë haxhi. Duhet më kërku Zotit ndihmën që më qenë dhikr. Dhakër. Për këtë arsye e shet në njërin për nesh që e fillon dhikrin një vit, pastaj e harron dhikrin. Pse? Sepse e ka vendosur ke forca e vet dhe fuqia e vet dhe ke programi ditor, thotë do ta zbatoj. E harron që do të më thon Zoti o Zot, për te e kërkoj ndihmë, më jep forcë dhe fuqi që të jem për aty në që ty të përmenden, që të jem për aty në që çohen namaznate, që të jem për aty në që i largohen haramit. Në rrugë, në shtëpië, në televizor, në gazetë, etj. Ne mendojmë se vetë kemi fuqi. E harrojmë Zotin për këtë arsye, ajo fuqia jonë, shumë e rrem, na çon
një javë, masi kemi gjuhë khutbë në gjumas, një tre ditë masi kemi gjuhë mësimin e sotëshëm, dhe pastaj, këthe e njënë, dhe ashtu si shkanë qenë. Dhe arëm që me thonë, o Zotë, një më për qenë i durushëm, o Zotë një më për qenë përmendës, o Zotë një më për qenë namazlinate e kështu me radhë. Një gjë tjetër interesante që është përmend për durimin që ka përmend Imam Ibn Qayyim, Zoti mëshiroft, thotë sabri është sekreti i dashurisë së Allahut. Edhe ka nevojë për koment. Sabri, durimi, është sekreti i dashurisë së Allahut. Sabri, durimi, është sekret që tregon dashurinë e robit ndaj Zotit. Si ka mundësi që tjetë durimi, sekreti, që të regonë sa dashuri kemi për Zotin? Si mund të komentojmë këtë? Ske dyshim, sa e që është për ty është më e mira. Të gjithë, shkurt, të gjithë e pretendojnë dashurinë Allahut, apo jo? Ky që është ulë sot nga rike këtu, a i që po të gjëmë, edhe shumë të tjerë, që nuk janë këtu, për që janë për muslimanëve. Apo jo? Ku delën pa dashuria jonë për Allahun? Por s'provohemi. Pa nëse ka dashuri për Allahun, shifë e robin s'provë. Dhe s'provë është në tre raste. Ose në urdhëres, ose në ndales, ose në fatkeqësi. Edhe këta njerëzit të rrugës që s'kan lidhje fare me islam, edhe këto thonë dum Zotin fort. Kur i thotë Zotit hajde fali namaz, s'kan lidhje me Zotin. Atëherë do thotë se dum Zotin, se s'kan durim për dashurinë që duhet të kenë për Zotin. Të t'u jap një shembull. Nga jeta e kësaj bote për t'u treguar se çfarë durimi t'jep dashuria e vërtetë. Di një rast X caktuar që dy të dashuruar janë sprovuar aq shumë, me mbyllje, etj, i kanë kriju kontaktet, janë lidhë dhe deri, mas 10 vjetës e kanë realizu me sukses. Po 10 vjetë luftë, deri sa arritin qëllimin. Qa të rëgon kjo? Të rëgon se dashuria ka qenë e sinqerë, absolutisht. Sepse po mos nishtë dashuria e sinqerë, di rastet tjera, përshëm i kanë thonë, nuk ka problem, kanë dashur ta ndajnë për shembull djalin në vajzën, për shembull, i kanë thonë nuk ka problem, po ti vazhdoi herë shkollën. Kaç ka dashaj, sa ka vazhdu shkollën? Oftof muhabeti, ai. Dhe sa rasti i parë ishte e kanë lidh, e kanë burgosur shtëpi, ë? Problem situat prap janë lidh mas 7 vjetës, mas 10 vjetës, apo ka edhe më raste më ekstreme sa kjo. Që dërgon se dashuria ka qenë sinqertë. Pa nuk kanë diku asë një lojës prove për të shkëput. E dashuria për Allahun ka një sekret. Kush është sekreti? Sa e durimi jotë? Nëse je i durushëm, momentin që Zotit të urdhën, do thot se e donë fort. Nëse momentin që je i durushëm, kur Zotit ndalon, do thot se e do fort. Dhe në momentin që je i durushëm, kur Zotit sprovon, do thot se e do fort. Dhe sa asë gjë që të ndodhë ty për Allahun, nuk të aprish. Dashurin që ti ke për Allahun xhelaluhu. Jo vetëm që nuk ta prish, pas nuk të huton, as nuk të bën që ta harrosh Allahun xhelaluhu. Kjo është dashuria e vërtetë. Për këtë arsye ka thënë Ibn al-Qayyim, Zoti mëshiroft, sabri është sekreti i dashurisë, ecin bashkë me njëra tjetrën sinkron. Allahu na fal, Allahu na mëshiroft. Do të ndalëm, inshallah, utala në tre përkuvizime ose në tre momente interesante që kanë bënd me durimin, që ne i morëm paka shumë gjatë mësimit kaluar, po ka nevoj për një shtjellim shumë interesant që i ka bërë Imam el-Herawiju dhe Imam Ibn al-Qayyim el-Gjauzije, Allahu e mëshiroft. Thot, durimi është tre lojesh. Ne e thamë, po thuj se përmendet vazhdimisht, po këtu do ta marrim pak më shtjelluar. Sa kohë kemi në dispozicion? Alhamdulillah, ka kohë. Atëherë,
Ne kemi marrë kështu si pika, po do të futemi në mënyrë të shtjelluar. Kemi thonë që durimi është tre llojesh, apo jo? Durimi në namaz, po na gjerin? Jo, lloj tjetër, kemi thonë durimi në adhurime, durimi në harame dhe durimi në sprova. Kjo është një ndarje tjetër, edhe ajo është sakt, po kjo është një ndarje tjetër. Thot Imam el-Harawiju, ne do të dalim tek përkufizimi që ka bërë ose tek ndarje që ka bërë Imam el-Harawiju, Zoti mëshiroft. Thot durimi ndaj haramit është ai durim që vjen si pasojë e shikimit të ndëshkimit. Pse njeriu duron ndaj haramit? Nuk bëhet fjalë për shikim syu, apo jo? Se kanë thonë, njeriu ka 4 palë sy. Ai që ka sy dhe ka 6. Po po flasim për këtë njeriu normal. Njeriu normal ka sa palë sy? 4 palë sy. 2 palë në ballë dhe 2 palë në zemër. Me sytë e ballit shef çështjet e dynjas. Dhe me sytë e zemrës shef çështjet e ahiretit. Durimi ndaj haramit është ai durim që e bën njeriu si pasoj e zbulimit të ahiretit dhe ndëshkimit të ahiretit. Pse nuk e bën haramin? Se ka xhehenem, se ka ditë ringjallje, se ka ditë gjykimi, se ka peshore. Pra e sheh ai kush besimtarin ndëshkimin. E sheh me kuptimin e syve të zemrës. Dy, durimi ndaj haramit është ai durim që e bën njeriu të duroj për të mbajtur imanin e ti. Po pse po bën haram, s'ke iman? Kanë thënë imani është dy llojesh. Imani ta bën dhe imani ta dhan. Apo jo? Imani mini dhe imani maksimum. Në momentin që njeriu bën haram, çdo lloj harami, imani çfarë ndodh me imanin? Bie. Sa më i madh të jetë gjunahi, dhe në momentin që gjunahi konsiderohet gjunahi i rëndë dhe i vështirë, imani mund të kputet ku? Mund të kputet në rrëz. Dhe nuk qëndron me njeriu vetëm se rrënja. Ndërsa pjesa e tjetër e imanit shkëputet. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e saktë, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariq hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Nuk bën immoral, nuk bën imoralitet njeriu kur e bën imoralitetin duke qenë besimtar. Nuk e pin alkoolin kur e pin duke qenë besimtar dhe nuk vjedh kur vjedh duke qenë besimtar. Që të thotë se është qafir ai që vjedh? Jo, qafir jo, ama besimtar në momentin që vjedh nuk është. Çfarë ndodh me imanin e tij? Në hadithin tjetër, po në Buhari ose në Muslim, thotë pejgamberi sasem, yurfa'u lahu al-imanu fuqa ra'sihi kanahu dhulla. I ngrihet imani dhe i rrin mbi kokë si një çadër ose si një re. Dhe në momentin që shkëputet prej haramit i kthehet përsëri imani në trup. Po mirë, nëse një ju vdes në gjendje, do thotë se vdes qafir, qafir jo, ama ka vdek në gradën më të ulët të besimit të tij. Allahu na ruaj. Atëherë besimtari tregohet i durueshëm kur përballet me një haram, sepse e din se çfarë pret në botën tjetër. Një, dhe kjo është shumë rëndësishme. Dhe ndoshta ne i bëjmë shumë harame sot, sepse harrojmë se çfarë na pret në botën tjetër. Na hutom dynjaja, jo po që të mirat e kësaj bote, ku dëgjojnë atë, dhe harrojmë që jeta e kësaj bote, sado që të përfitosh në të, sado që të kesh në të, ahireti, xhehenemi, një futje dhe një zhytje në të, ti harron të gjitha, ti kput të gjitha, ti shkatron të gjitha. E dyta, se duke u larguar nga haramit, ruajm besimin tonë. A themi ne kur bëjmë përkufizimin e imanit, jezidu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah, shtohet me vepra të mira dhe paksohet me punë këqija, ja, paksohet. Këtu Imam el-Harawiju nuk ka thonë për të mos ju paksuar imanin e tij, jo, ka thonë për të ruajtur imanin e tij, që do të thotë janë disa gjunahe që të rrezikojnë edhe imanin. Allahu na ruaj. Thot,
dhe më e mira ndër këto që po flasim është që të jesh i durueshëm ndaj haramit prej turpit ndaj Zotit Xhellal Xhelalu. Subhanallah. Ora, nuk është puna punë xhenemi as punë. Ora, turp duhet më pas turp prej Zotit. Ai që ti ka dhënë gjithë të mira, gjithë të begati, gjithë çfarë të mungon. Ai ka dhënë arsyen pse jeton. Ai ka dhënë arsyen se si jet duhet jetosh. Ai ka dhënë arsyen se çfarë të pret. Asgjë në këtë botë nuk ka vlerë përballë këtyre tre pyetjeve. Si ke ardhur, pse ke ardhur dhe ku do të shkosh? Kto ti ka dhënë Zoti? A ka kuptim që mas i Zotit ka dhënë këto tre gjona, duke qenë pra ti musliman, mos të kesh turp prej Zotit, ndërkohë që ty Allahut ka dhënë edhe shumë gjëra të tjera të mira që nuk ka kompjuter në botë që mund t'i numërojë. Sepse çdo molekulë oksigjeni që ti merr është mirësi e Zotit. Dhe çdo molekulë dioksidi karboni që ti nxjerrësh është mirësi e Zotit. Çdo qelizë në trupin tënd është mirësi e Zotit. Çdo zhvillim në trupin tënd është mirësi e Zotit. Çdo zhvillim në natyrën dhe në mjedisin ku ti jeton është mirësi e Zotit. Se dikush thotë, jo më burr, kompjuteri im i merr këto të gjitha, hajde të fillojmë të numërojmë. Edhe kujton se është nona, baba, shtëpia edhe puna. Ndërkohë që harron se çdo detaj i jetës tij është mirësi dhe begati e Zotit, e si pasojë i vjen turp besimtarit të bëjë një punë që Zoti ka thonë mos. Pse? Se gjithë të të mira, gjithë të mirësi dhe gjithë të begati, nëse dikush do të jepte një shtëpi, do të bëjë të dhurat, a do të kishe guxim ti të shkoshe ke prona e ti dhe të vjedhshe, a të ka dhonë një shtëpi, ka dhonë 500 metra tokë, ka dhonë një makinë, a do të kishe guxim, si do të duke vete jote nësa i do të kapë në pronën e ti duke i vjedhë mollët për shemën. Allah, s'ka gjë më ullët, apo jo. E pa Allah, të ka dhonë atë që është më shtrejtë se shtëpia, se sa pishina, se sa palati, se sa makina, se sa çdo gjë tjetër, ka dhonë jetën. Dhe ka kërku prej teje, ka thonë mos këtu. E njeriu duhet të ketë turp prej Zotit. Për këtë arsye thotë Imam al-Harawi, dhe më e larta nga gjitha këto për cilat ne po flasim është të largohesh prej haramit, prej turpit ndaj Zotit Xhellal Xhelalu. Allahu na fal, Allahu na mëshiroft. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshëm, të mëshiruesit, falenderojmë Allahun xhalla xhelalu, mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Lloji i dytë i durimit është durimi, tham, në vepra të mira ose durimi në adhurim. E ky durim në vepra të mira dhe në adhurim vjen si pasojë e kujt? E shpresës për shpërblim. Falemi, lutemi, bëjmë, sepse shpresojmë tek Allahu se do të na shpërblej. Për të mbajtur të shëndetshëm imanin dhe besimin, se ky iman dhe besimi ka i gjë që nuk u ushqeve vazhdimisht çan ndodh me të. Është si puna e baterisë. Që po e lën punë, edhe po punove, apo po e lën punë, harxhohet. Një dite kishin harru baterinë e këtij mikrofonit nez. A ishte fik atje, po bateria ishte lënë nez këtu, po këtu s'punonte. Po erdhëm në Kindi, u lidhëm namaz. Selam aleikum. Rregull? Po a mos kishte punu? Mi po në momentin që s'ishte ushqyer, ishte harxhu. Kështu është edhe puna e imanit. Veprat e mira, urdhëresat e mbajnë të shëndetshëm, e rujnë, e karikojnë. Arsyeja e tretë, se është i nevojshëm, është i nevojshëm, të ketë nevojshme, po nuk adhurove do të thotë se diçka nga trupi jotë, nga përbërë e jote nuk ka marrë atë që duhet marrë, e si pasoj, nuk e njëri normal në qëse nuk e adhuruse Allahun. Po mirë, si është njeriu, kjo është meseleja që ka trajtuar plus kësaj Imam al-Harawi. Si bëhet njeriu i durueshëm në adhurim? Ka thonë me tre gjëra. Pra si njeriu është i durueshëm nëse bëhet fjalë për urdhëresat ose për adhurimin? Ka thonë me tre gjëra. Një,
duke i bërë ato vazhdimisht. Adhurimi nuk është diçka që e bën një herë në vit e në maroj puna, si puna ti që ta falem, a falesh që ta falem, po si falesh, ta bërëm për bërëm, ta bërëm për bërëm, ta bërëm për bërëm. Mashallah. Thotë që kishte 7 bajrame në një ditë natë. Sa falesh, ta bërëm për bërëm, bërëm, bërëm. Po për kafe, delë të në herë, ja, ta rallë, ta, mjeste më dargë, të mjeste më dargë. Dilë të rallë për kafe, mjeste në më dargë. Ose për të falë, a, e kështë e bo gropë, tuk e bali, barëm për barëm, i kështë qitë ujtë në tokës. Atëherë, durimin në adhurime është atëherë kur ti je i përhershëm në adhurim, e para. E dyta, atëherë kur adhurimin e bën me sinceritet. A, po në ishton kërkesat. Atëherë, ti jesh i përhershëm në adhurim. E dyta, të jesh i sinqert në adhurim, dhe e treta, ti zbukurosh me dije, që do të thotë, adhurimi duhet të jetë në bazë të kujt, në bazë të një modeli. E ky model nuk vjen nga qielli, nëse ti nuk e mëson, ose nëpërmjet hoxhës, ose nëpërmjet librit, ose nëpërmjet pyetjeve dhe përgjigjeve, ose përndryshe nuk mund zbukurohet adhurimi. Pse vishesh bukur? Ti mund vishesh shumë bukur dhe adhurimin e ke bërnut. Ska lidhe me veshin, hiç ky mohabet. As me parfumin. E fundit fare të durosh në momentin e sprovës. Si të durosh në momentin e sprovës? Të durosh thot në momentin e sprovës duke parë, pra me sytë e zemrës, duke parë me sytë e zemrës, mirësinë e shpërblimit për durimin në sprovë. Çfarë është për durimin në sprovë? Për rastin e fëmisë që përmendëm edhe shpar, çfarë është? Një shtëpi në xhenet. Atëherë ti, në momentin që ndonë sprova, çfarë bën? Mendon shtëpi në xhenet. Edhe thu, tani unë jam përballë kujt, shtëpisë në xhenet dhe të humb durimin. Jo vëllai, nuk po e humb durimin që të fitoj shtëpi në xhenet. Apo jo? Allahu ka thënë që durimtarët do të shpërblejnë pa llogari. Atëherë unë jam përballë shpërblimit pa llogari në botën tjetër. Në botën tjetër, shpërblim pa llogari ose mos duroj të ta humb. Ja, unë po tregohem i durueshëm. E dyta, ti jesh i durueshëm në sprovë se Zotit ka premtuar se mas provës do të vi kush lehtësimi. Pra ti duron një, se këtë sigur shpërblimin botën tjetër nëse i durushëm. E dyta, ti duron, sepse në momentin që ti duron, Allahut ka premtuar që mas provës do të vi dhe feregji, do të vi dhe rrugëzgjidhja. Allahut ka përta sjellë rrugëzgjidhjen. Amo në qofë se ti e kalon më sukses. Qa thot Zotin Kuran? Në lidhje me këtë çështje, në surën Talak, sepse me të vërtet, në basë vështërësis, jo, në surën Talak. Në surën Talak është në malu si ose? Wa men yattaqillaha, yaj'al lahu makhraja. Kush i friksohet Zotit, kur i friksohet Zotit? Në momentin që sprovohet. Allahu ati do t'ja bërë zgjidhje. Pra këtu bëhet fjalë për sprovën. Se kod nuk ka thënë rrugëzgjidhje, do të thotë fjala rrugëzgjidhje, do të thotë janë ngushtuar gjona të keq. Pra ndodh shpesh herë me njeriu në këtë botë që Zoti ta çojë sprovën e tij deri kur ti thua nuk bëa më situata. Dhe në momentin që ti thua më nuk bëa situata, më treguash i durueshëm, vjen një lehtësim prej Allahut dhe hapen dyert subhanallahu. Thuti më mbrapa, thuti për një fije floku pas kim qenë duke humbur. Se ti të kontrolonë vetë në tatë më marë, thë për i cikë pasë në qenë të ahumë, po pra pra të në cikë. Pra është pak ti ke qenë të ahumë. E treta, duke e zhvlesuar sprovën në krahasim me numrin e madhë të mirësive të Zotit. Si tha i burri, tha, masi ja prejnë komën, qërë tha,
Zoti thëmë ka dhënë 4, më morë një për më kalonë 3. E që është i menqër këshu i bëndogarit. Zoti thëmë ka dhënë 8 fëmi, tha një më mori, në të njëtë ndit i nodhe një të asprovë. Në të njëtë ndit i prejnë komën, se kishte së mundi që duhet e apritëshin, dhe në të njëtë ndit, mas i doli nga operacioni, i bjerë djali nga deveja, i thëmë zdi quni. Tha, alhamdulillah. Kishte dhënë 4 gjymëtyr, më mori një më lamë 3, kishte dhënë 8 fëmi, më mori një më lamë 7, alhamdulillah prap. Unë jam favor, jam mirësi. Kjo është diçka shumë e prekshme, po mirësit e Zotit ndaj teje, janë aqë shumë të në gjdo moment së prove. Sepse vetëm sytë e ballit nuk kanë pesh, s'kanë çmim, apo jo? Veshët nuk kanë çmim, e folmja nuk ka çmim, mendja, ponoj sahatin në regull, s'ka çmim. Dhe të kujtoj, thot, vazhdimisht të mirat e kaluarat Zotit ndaj ti dhe të mirat momentale. Po mirë, pse njëri në momentin e sprovës duhet të kujtoj këto? Që Zotit t'i japi durim. Që Zotit t'i japi durim. Dhe mos harroj, se në momentin që sprovohet, do të thot se ka një vend tek Zotit i ti. Se po mos kishte vend tek Zotit i ti, Zotit zdo t'a kështë sprovuar. Në momentin që ti sprovohesh, do të thotë se akoma nuk e ra nga sytë e Zotit. E në momentin që Allah më nuk të sprovon, do të thotë se i ke humbë gjitha vlerat. Edhe ju e dini shumë mirë hadithin, e asaj gruas, që po i lavdron të bijën e vetë, kujtë, pejgamberin sa osrem. I thao pejgamberin Zotit, do të tani kjo gruja, me i dhonë për gotë, me i dhonë për nusë, gotësën e vetë kujtë, pejgamberi sa se, dhe i tha o pejgamberi Zotit, goca ime tha për të lare, për të shplare, për gatim me dikte, diatë, dhe i sa ja mushi menin pejgamberi sa se, dhe pejgamberi Zotit vendosi që të martohet me këtë femër. Vendosi që po, do të martë, tha këtë femër për nusë, këtë vajzë. Që gjithat mirën. Dhe kjo gruja, me që e pa që menja pejgamberi të mush për të martu me të, tha o pejgamberi Zotit, ka dhe diçka tjetë, tha së shptoj pa të thonë. Amen. Ma mirë më sta kështë e thonë. Tha o pejgamberi Zotit, goca i me tha, se është bo deri në këtë mosh, nuk është smu asë njëherë. Se ka zonë asë një smunje. Qa tha pejgamberi Zotit? E po mirë tha, nuk kam nevojën për një femër që Zotit se paska prekë ndo njëherë. Selamu alaikum. Edhe juve, selamu alaikum. Allah është përbleft, mësimi maroj për sante. Subhanak Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu shukr.